Është vendosur në polici autori I ngjarjes së tentes në Selanik, ku mbeti I vrar një shqiptar I identifikuar si Shpëtim Bajrami, 50 vjeç. Autori I ngjarjes së rëndë është një tjetër shqiptar, 45 vjeç, identiteti I të cilit nuk është bërë ende I ditur. Sipas asaj që shkruajnë mediat greke, autori ishte mik me viktimën dhe dyshimet paraprake janë se dy shqiptarët kanë pasur mosmarrveshje mes tyre sa I përket trafikut të drogës. Autori I ngjarjes ka të shkuar kriminale dhe ka qenë dënuar edhe më parë për trafikim të lëndëve narkotike. Sipas dëshmive që kanë arritur të sigurojnë grupet hetimore, Shpëtim Bajrami ka qenë I ulur në një lokal pranë vendit ku ndodhi edhe vrasja dhe ka debatuar me autorin mbi një çështje borxhi. Ka qenë Bajrami I pari ai që është larguar nga lokali ku debatoi me bashkombësin e tij dhe u ndal pranë karburantit ku ndodhi edhe ngjarja e rëndë. Mediat greke publikuan pamje nga kamerat e sigurisë teksa autori afrohet me automjet dhe ndalet para këmbëve të 50 vjeçarit. Kjo situatë nxit sërish debate mes tyre dhe në pamje shfaqet Bajrami që tenton ta qëllojë me një send të fortë, por nga brenda makinës së tij autori I dyshuar nxjerr armën duke qelluar me të paktën dy plumba dhe duke lënë të vdekur në vend 50 vjeçarin. Sipas hetimeve paraprake të policisë greke, autori I dyshuar I vrasjes, në momentin e krimit ka pasur brenda në makinë edhe bashkëshorten e tij.